Në 13 tetorin e këtij viti, që do të shënonte edhe 55 vjetorin e lindjes së skulptorit Arben Bajo, të cilin e humbëm u largua nga jeta përpara 2 vitesh, e takojmë këtë herë në Galerinë Fab nëpërmjet skulpturave të tij, të cilat do të mbeten vazhdimisht në vëmendjen e publikut ton. Janë skulptura të cilat ekspozohen këtë herë në galeri, por i qëndron një tematike që ka qenë shpesh prezente në veprat e këtij artisti: mitologjia. Do ta bisedojmë së bashku me kuratorin Ermir Hoxha impaktin e kësaj ekspozite në momentin që ndoshta na mungon artisti, por jo kujtimi i tij. Profesor, faleminderit që pranuat jeni pjesë e emisionit tonë për të na treguar pak nga eksperjenca juaj në këtë ekspozitë që vjen e veçantë. Vjen si një kujtim, vjen si një vlerësim apo edhe si një homazh për një artist të cilin me keqardhje themi që e kemi humbur përpara 2 vitesh. Faleminderit për ftesën. Në fakt, kjo ekspozit vjen pak nga të gjitha ato që thatë juve. Ishte edhe një loj dedikimi, një loj homazhi, ishte edhe një loj vendosja maneti në vënd. Nga anë tjetër, pastaj ishte edhe një loj devijimi nga plani, sepse në fakt, neve po planifikonim të bënim një ekspozit retrospektiv për skulptorin, se ne ishim miq, ishim kolegë, ishim shok, ishim pothuajse çdo ditë bashkë. Dhe me familjarët, me Teuton, bashorten dhe me Ardian Kapun, që ishte miku tjetër i Benit, si shumë të tjerë që kishta, po me donim të bënim një ekspozit retrospektiv. Duke marrë në konsiderat që Beni ka shindra skulptura, ishte një skulptor të jetë prodhimtar, hapsira e mundur ishte vetëm Galeria Kombëtare e Arteve, e cila, si që dini, është futur në fazën konstruksionit. Kështu që Teuta pati idenë të bënim një ekspozit të cilën Beni kështë lënë pa bërë, sepse filloi pandemia, ne kaluam në mbyllje totale, dhe pastaj pandemia shënoi me fatin e vet, edhe mori dhe na ndau nga miku jon. Kështu që neve bëm ç'bëm, vendosim këtë ekspozitë, e cila nga një anë ishte kollaj për të bërë. Beni kishte bërë çdo gjë gati. Veprat ishin në studio, ne kishim folur me 10 herë për të. Ai kishte edhe punën e fundit e kishte mbyllur dhe titullin e kishim diskutuar dhe vendosur. Di që keni patur shumë opsione në fakt për titullin. Si erdhe deri në përfundimin e titullit Mithodea? Ishte e vështirë të konsolidonit mendimet dhe opsionet tuaja? Në fakt, unë shpesh kam qenë në version e një lloj kronikanti, pranë Benit, pranë Gazit, Gazmendekës dhe artistëve të tjerë me cilën unë punoj këtu në Universitetin e Arteve. Arsyeja në fakt është e thjeshtë, sepse duke qenë miq dhe koleg me ta, unë shpesh jam pranë tyre dhe kur diskutohen titujt. Titulli në fakt shpesh mund të përvetësohej nga figura që ai po realizonte të fundit, që ishte Pegaso. Dhe ai pati disa versione për Pegason, pasionis po na rrinte, duket sikur vetë vepra do merrte të gjithë peshën e ekspozitës mbi supë. Pastaj zgjidhja erdhi shumë praktike, duke folur me profesor Gazin, që është mik tjetër shumë i ngushtë i Benit, ai vendosi që të propozonte atë simfoni që Benit donte aq shumë, që neve dëgjonim më shpesh në sfond në studion e tij, dhe që lidhej kaq mirë me temën. Kështu që vendosëm atë emërtim të marr nga një simfoni e Evangelis, kompozitorit të famshëm grek. E di që artisti, autori Arben Bajo ka patur edhe një eksperiencë të veçantë pikërisht në Greqi me këtë simfoni dhe me këtë tingull muzikor që ishte. Ndoshta ju edhe mund të ma korrigjoni ose dhe aprovoni që mund të ketë qenë ndoshta edhe një burim kryesor frymëzimi edhe për krijimin e veprave të tij, edhe për konceptin e një ekspozite të tillë? Jo, kam përshtypjen që kjo do ishte versioni më i bukur për ta treguar, por nuk është kështu. Nuk është kështu sepse në fakt çdo skulptor që kur ndërtohet në lice, po edhe më përpara, bie në dashuri me skulpturën greke. Neve që jemi po themi pjesë e këtij lloj ambienti, e dim shumë mirë që neve ndërtohemi duke parë figurë njerëzore. Dhe perfeksioni i figurës njerëzore në fakt u arrit në artin greko-romak. Dhe ne librat e historisë së artit dhe ti shohësh pastaj skulpturat live në Muzeun e Apollonisë, Muzeun Arkeologjik të Tiranës, për neve dashuria me mitologjinë lind që në po themi që në fëmijëri. Pastaj e shtohet edhe mbrëmos gjithmonë më tepër në lice, pastaj në akademi dhe kështu me radhë. Kështu që për edhe për Beni ka qenë njëjta gjë. Është përforcuar më tepër në momentin që ai pastaj ndeti shumë vite në Greqi. Atje ku në fakt ishin mbledhur gjithë artefaktet më të mira të asaj kulture. Dhe ai pati mundësi të shikonte ato live. Pra mos t'i shifte më në faqet e librave, por t'i shikonte live. Dhe si skulptor, kjo lidhje e tij organike me mitologjinë erdhi si një dashuri e pakushtëzuar mes simbolikës universale që ka mitologjia, se shpjellë
fantazisë dhe dëshirës njerëzore për të materializuar me hynin, dhe pjesa tjetër pasaj që ka të bëjë me skulpturën me profesionin e tij. Kështu të dyja kanë qenë prezente në karrierën e Benit të gjithë kohës. Nuk është se u materializuan për shkak të temës dhe simfonisë në 10 pjesë të Vangelisit për të bërë këtë ekspozitë. Duke qenë dhe duke marrë parasysh që i gjithë mitologjia apo i gjithë mënyra se si ajo vjen në konceptin personal të një artisti dhe faktin që ka qenë prezent, siç po e tregoni, tek krijimtaria e artistit Arben Bajo, çfarë mund të themi që vjen si risi apo si diçka e re e pazbuluar për publikun pikërisht në këtë ekspozitë? Në fakt, kam përshtypjen që Beni po ndërtonte një ekspozitë të dy linja. Në fakt, të kështu e kisha kuptuar dhe kështu e kisha përvetësuar. Mënyrën se si ai po ballafaqohej me mitologjinë në një version të ri të vetes vet. Veprat që shikojmë në sfond, në fakt, janë vazhdimi i natyrshëm asaj që ai kishte bërë në vite. Por që po ndërtonte një koleksion të ri, frymëzuar ndoshta nga vizatimet që ai merrte nga vazot apo nga vizatimet e tjera që gjente nëpër librat e artit grek. Dhe kjo ishte pjesa më natyrale, pjesa më zakonshme e krijimtarisë Benit. Pjesa e dytë nuk ishte bënte më me një interpretim figurativ të mitologjisë në temën caktuar, por kishte bënte me përvetësimin e mitologjisë në vetë të parë, ku autori çfarë bën? Një moment në studio ndjehet pan dhe mundohet të ndërtojë një lloj dialogu me brirët. Dhe brirët si simboli i fuqisë toksore, i fuqisë maskullore toksore, duket sikur autori do t'i përvetësojë dhe kështu ndjehet sikur është një figurë mitologjike. Dhe në atë moment nga një fotografi ai vendos të bëjë një skulptur. Dhe kjo në fakt ishte vepra e parë që i hapi një dialog komplet të ri me mitologjinë, ku tashmë nuk ishte më një vëzhgues dhe interpretues i saj, po ishte një aktor i kthyer në vetë parë. Nuk po ndodhte për herë të parë në krijimtarinë e Benit. Në fakt këtu janë disa vepra ku bëjnë portretin e tij e gjejmë edhe në portretin e Ulixit, edhe në portretin e Herkulit. Edhe këto ishte bërë shpesh. Por në dimensione të mëdha, në format shtatorë, kjo nuk ishte ndodhur më parë. Dhe që aty pastaj ai bëri veprën tjetër, ato metamorfozën e këti si Ulixi kur deli nga shpella e Polifemit, i kapur tek Kedashi, që është si lloj makthi kafkian. Pastaj bëri veprën tjetër si Minotaur, ku gjithmonë është vetja e tij në plan të parë dhe kështu ai po them materializoi një format komplet të ri të mitologjisë, që në fakt në artin shqiptar është pothuajse inekzistent. Ajo që nuk kemi parë ndoshta. Jo. Megjithatë në këtë ekspozitë kemi një vepër që konsiderohet si ajo qendrore apo ajo kryesore që merr vëmendjen e parë që në momentin që hym në galerin Fab dhe është vendosur pikërisht në sallën e parë. Dhe është rënja e Pegasos. Ditë e them që është një mënyrë shumë e veçantë apo shumë e thellë e menduar konceptualisht nga artisti se si e ka sjell këtë herë. Ndoshta ju mund të na shpjegoni edhe pak më mirë të gjithë mënyrën apo edhe atë konceptin e rrallë që ka sjell kjo skulptur. Në fakt Beni kur po shpjegonte, kur takoheshim shpesh, më tha që kishte qejf bënte një Pegaso. Pegasën e kishte bërë dhe herë të tjera. Në fakt edhe këtu kemi disa versione Pegasosh. Po asnjëherë një Pegaso në dimensione reale. Një Pegaso në dimensione reale do të thotë që të bësh një kafsh, një kal, që ka një po themi deformim drejt hyjnore, sepse është një kal me krah. Dhe mënyra se si ai do prezantohet është shumë e rëndësishme. Në fakt Beni nuk donte të bënte një kal me krah në mënyrë klasike siç e mësuar ta shikojmë nëpër filma, por e donte si një lloj metafore që përplasej në tokë, si lloj metafore. Dhe kjo metaforë sot neve mund ta shohim si po themi metaori i fundit i rënë në tokë, edhe si simbol mund të ishte edhe largimi i autorit vet nga kjo jetë. Por ai nuk e ndërtoi kështu. Ai donte të bënte një Pegaso të rrëzuar, i cili kur rrëzoi, rrëzoi në krahët e tij. Dhe gjithë pesha e trupit ishte në ajër pastaj. Do të thonë këmbët ishin përpjet, trupi i kalit ishte si lloj lëngimi i gjatë dhe te krahët gjithë pesha e skulpturës do binte. Ai e shoi ndërtoi në studio në Balt, ishte një skulpturë që ishte totalisht jashtë parametrave të zakonshme, me dimensione pothuajse monumentale, që kudo që mund ta shikohet realizuar në bronzë, ishte një vepër magjike, unike në artin shqiptar, që do rikonfirmonte edhe njëherë ato që ne dinim, që Beni nuk ishte një skulptor normal, por që ishte një skulptor jashtëzakonshëm, jo vetëm në fantazi dhe në plastik, po edhe në mënyrën e projektimit të një figure. Dhe ai këto vepra donte patjetër në sallën qendrore, aty ku ne kemi vendosur vetëm. Çfarë ndodhi në proces nga kuratori tjetër i ekspozitës, që është në fakt edhe autori i vërtet i shpërndarjes veprave, që është Ardian Kapo, ai vendosi që vepra ishte edhe një simbol i vetë autorit, në pamundësi për ta mbyllur ai vetë veprën,
A i vendosi si një Pegaso jo vetëm të rëndë, dhe të thyr. Sepse vepra në fakt që sot i beni ishte pjesë-pjesë, nuk arrite a i ta montonte. Mm-hmm. Që t'ishte një vepre kryer përfundimisht. Në pamundësi për ta kryer përfundimisht, ajo mbeti si një lloj simbolike, pikërisht e largimit të venit nga jeta, në mënyrë kaq tragjike për na. Duke patur parasysh këtë vepër, duke e lidhur edhe me të gjitha të tjerat që ekspozohen këtë herë, a mund të themi që vjen dhe një koncept që i largohet të zakonshmes, që i afrohet pak më tepër imagjinatës, pak edhe shkencës, duke u nisur edhe nga ato që ju po na tregoni deri tani, një koncept i cili sjell edhe një përplasje apo një mosdakordsi të vetë artistit për të sjell racionalen apo për të sjell subjektiven në disa raste? Po, padyshim. Beni nuk është hera e parë që bën një ekspozit për të zakonshmes. Pavarësisht se Beni shpesh është prokofizuar si skulptori i figurës realiste apo njerëzore, në fakt Beni gjithmonë është munduar të largohet këtij formati. Dhe ka eksperimentuar në forma nga më të ndryshme. Eksperimentoi tek raftet, eksperimentoi tek një ekspozitë që quhet Lost Time, tek disa formë piramidash si oxhaqe të vjetër, ku ai veprat e mbetura i propozoi si një metamorfozë një vepre të përfunduar. Dhe kështu ai ka qenë eksperimental gjatë gjithë karrierës tij. Edhe në figurën njerëzore ka qenë eksperimental, edhe në mënyrën se si ai pastaj është ballafaquar me temat klasike të, siç është mitologjia. Kështu që për Benin realizimi i kësaj ekspozite edhe me këto gjëra që ju e thatë, është mëse normale. Pra ishte pjesë e zakonshme e zgjatimit të tij natyral. Kështu që ai ishte një skulptor që, siç thash më parë, nuk është një skulptor i thjeshtë për t'u shpjeguar. Është një skulptor multidimensional, i cili raportin me instinktive, me racionalin dhe irracionalin ka pasur përherë prezente. Në disa raste ajo është shumë e dukshme, në raste tjera pastaj është më e fshehtë, është më e kamufluar. Ndoshta në këto raste duhet ta njohësh artistin, ta njohësh konceptin e tij edhe për ta kuptuar. Është ndoshta pak më e vështirë për një publik të thjeshtë i cili shikon skulpturat e tij për ta kuptuar pikërisht këtë që sapo thatë. Në rastin e artit pamor, jo gjithmonë një vepër duhet kuptuar për të shijuar. Nuk ka arsye pse një vepër të kuptohet të gjithë domethënien e saj. Vepra e artit mund të jetë një vepër arti e hapur. Ashtu si thoshte Umberto Eco, që një vepër arti e hapur është një vepër që plotësohet nga vëzhgusi, nga dashamirësi, nga interpretimi i tij, po. Veprën e artit. Sepse secili prej nesh tek një vepër arti shikon ato që do. Ai vepër arti nuk është një formulë matematikore që ka një interpretim eksakt dhe po nuk doli përfundimi njësoj, ajo nuk vlen. Po një vepër arti është një subjekt interpretimit të mënyrës se si ne përballemi me të, emocionalisht, si metaforë, si formë narrative. Dikush shikon një djalë duke i rënë një fyllë, dikush shikon një pan, apo dikush tjetër shikon Orfeun. Kështu që dikush shikon djalin e tij duke i rënë fyllën. Kështu që imagjinoni pastaj veprat e tjera që lozin mes botës fantazisë dhe botës reale. Dikush shikon Penelopën, dikush shikon një vajzë. Dikush shikon Circen, dikush shikon Pegasën e rënë, dikush shikon Benin e shtrirë dhe të pa mbaruar, pra që mjela veprën e vetë përgjysëm. Dhe pastaj imagjinoni kur kalon në veprat e tjera. Secili nga neve e shikon veprën dhe përthyen me fantazinë dhe me mënyrën e vetë të perceptimit të jetës. Duket sikur në këtë ekspozitë janë dy elementë do të thoja që janë të pranishëm dhe dallohen lehtë. Njëri nga ato pak edhe na e treguat që është fuqia, forca mashkullore, e cila herëherë paralelizohet me ato brirët që në fillim na tregojnë gjithmonë diçka të fuqishme dhe eleganca femërore. Diku kemi një skulptur me një figurë mashkullore që mban në krah një vajzë, një grua. Diku një figurë mashkullore që ndodhet përballë këtyre brirëve, a janë pikërisht këto dy elemente shumë prezente të skulpturave të tij? Patjetër. Figurat femërore në krimtarinë e Benit janë gjithmonë prezente. Nuk janë vetëm krimtarinë e Benit, janë krimtarinë pothuajse çdo skulptori. Çdo skulptor që ja dedikon krimtarinë e tij gjinisë njerëzore dhe figurës së saj, qoftë ai në format real, qoftë ai në format fantastik, figura e femrës dhe mashkullit patjetër që është prezente, sepse ajo është prezente në jetën tonë përditshme. Është sa që është e prezenta në art, aq është e prezent në mënyrën se si ai përqaset ndaj simbolit, si përqaset ndaj metaforës. Kështu që këto vepra, që pavarësisht se në këtë rast figura e nutës apo figura femërore nuk është shumë prezente në ekspozitë, është prezente në miniaturë. Në ekspozita tjera ka qenë më prezente, ka qenë më e dukshme. Në raste tjera ka qenë po të themi inekzistente. Por bëhen figura femërore patjetër që mbetej burim frymëzimi. Dhe kjo është mos e kuptueshme për një skulptor i cili rrezaton një maskulinitet një të veçantë. Kështu që kjo nuk është as pak për të çuditur. Beni adoronte në fakt trupin e femrës, ashtu si adoronte trupin e mashkullit.
Pra ishte një skulptor i cili, si thash më parë, një skulptor që me trupin e njeriu identifikonte identitetin e tij, identifikonte një lloj kuptimit të qenies njerëzore. Kështu që Benit donë të bënte nuto femërore, ashtu si donë të bënte edhe nuto maskullore. Kështu ishte gjithë krenitaria e Benit u ndërtua në gjithë format e veta. Në fakt, prezenca e nutos maskullore në këtë ekspozitë është shumë e madhe, më e dukshme se sa prezenca e nutos femërore. Cilat janë materialet që ai ka përdorur? Kemi përveç bronzit edhe allçin apo materiale të ndryshme për skulptura të ndryshme. Beni është një skulptor klasik. Ai mundohet gjithmonë të ndjekë formulën standarde të skulptorit. Pra nga armatura që është skeleti i skulpturës, pastaj punimi i saj në bazë. Dhe aty përfundon puna e skulptorit klasik, sepse puna pastaj kalon në derdhje në allçi dhe nga allçia ajo destinacionin e ka gjithmonë të derdhet në bronz. Dhe Beni derisa ta shikonte skulpturën në bronz, ishte i pakënaqur. Në pavarësisht se puna e tij kishte përfunduar, ai e ndiqte procesin deri në fund, por gjithë ato skulptura që shikojmë në bronz e kanë kryer, po themi rrugtimin e tyre. Të tjera që janë anëci janë akoma në pritje për të derdhur. Dhe janë në fakt i ftesë edhe për institucionet, që secila prej këtyre skulpturave që në përparqet e Tiranës apo qytetëve të tjera do sillen një tingull të jashtëzakonshëm të skulpturës bashkohore. Pse jo mos merreshin konsiderat, bashkë me instalacionet, me projektet e tjera që ka propozuar qeveria shqiptare në vite dhe tashti aktualisht. Kështu që unë i bëj thirrje qoftë edhe atyre që dëgjojnë që këto skulptura janë skulptura të një mjeshtri të madh të skulpturës shqiptare. Ashtu siç ka pasur shumë skulptorë të tjerë më parë në artin shqiptar, që pse jo mund të zënin vend në mënyrë të përsosur në përparqet, që Tirana sa më shumë kalon, aq më shumë po shtohen edhe nëpërmjet një formatit të rritë për qasës në natyres. A mund të themi që ky artist dhe këto veprat të mbetura prej ti do të kenë gjithmon nevoj të ekspozohen, apo jo? A do të kemi ekspozitat të tjera, apo aktivitetet të tjera që do të nësielin gjithmon në kujtes Arben Bajon? Si që thash, jemi në proces destinacionin madhë është realizimi një ekspozitat retrospektive dhe një libri i cilit do pasurë gjithë krenitarin e ti. Është një libër që kam përshtypjen do jetë goxha voluminoz, do na marrë goxha kohë, por është një libër që patjetër që do një pasqyrojë në mënyrë të denjë krimtarin e tij. Ndërkohë, derisa arrim në këtë pikë, pra në një retrospektivë që nuk mund bëhet në një hapësirë tjetër përveç Galerisë Kombëtare të Arteve, ne do mundohemi të pasqyrojmë disa nga aspektet e krimtarisë Arbenit e Bajos. Kështu që mendoj që një ekspozitë vizatine apo një ekspozitë lënë pesdull mund të ishte patjetër një projekt që cili mund të materializohet në të ardhmen. Kam përshtypjen që vizatimet janë edhe deri diku krijime të tjera të pa ekspozuara në publik. Janë ato që ndoshta nuk i kemi parë edhe do të jetë. Asnjësi nga mbar, po Teuta, bashkëshortja e Benit, që ruan me fanatizëm grindarinë e tij dhe me ka mision jetë promovimin e saj, më thotë që ka një sasi të madhe vizatimesh të lënë në shtëpi, të cilat ne do i shohim, do i selektojmë, kornizojmë dhe patjetër do i sjellim për publikun shqiptar. Për ta mbyllur këtë bisedë së bashku, do doja t'ju pyesja në mënyrë të drejtë për drejtë, ndoshta nga komunikimet tuaja me të, nga e gjithë miqësia apo e gjithë eksperjenca juaj me Arben Bajon, edhe në organizimin e kësaj ekspozite, sepse na tha që deri diku ai e kishte menduar se si do të ishte. Nëse Arben Bajo do të ishte ende në jetë, a do të ishte pikërisht kjo mënyra ideale përfundimtare me të cilën ai do donte ti prezantonte këto skulptura në publik? Nga eksperienca ime në vite, unë kam vënë re diçka që nga idealja që ka artisti në mendje, në studio, deri tek vendosja e saj në hapësirë gjithmonë ka ndryshime. Kështu që patjetër që do ishte e ngjashëm me këtë, por jo kështu. Gjithmonë do ishte ndjekur e njëta formulë. Beni bashkë me Kapon, që është miku i tij, do ishin edhe një herë së bashku në galeri, unë do isha prezant dhe do realizonin ekspozitën e radhës. Nuk do ishte fiks kështu, do kishte ndryshime të vogla, sepse Beni do kërkonte patjetër që të propozonte idenë e tij për skulpturën e tij. Kështu që neve jemi shumë afër besoi vullnetit të tij, por mungesa e tij është shumë e dukshme, shumë e ndjeshme, edhe në momentin kur u hap ekspozita, sepse kjo ishte një ekspozitë shumë e çuditshme, edhe për anën emocionale të saj. Siç e thatë dhe juve, u hap ditën e ditëlindjes, unë doja të ishte kështu. Dhe gjithë njerëzit vinin të lumtur se do shikojnë një ekspozitë të mirë, por një ekspozitë skulpture për më tepër. Po kur mungonte protagonisti kryesor, mungonte personazhi dhe Beni nuk ishte ai person i zakonshëm. Do kushdo që e ka takuar e ka pamundur ta harrosh. Beni duket se u ndriçoi nga një diell personal, ishte ai person me një lloj aftësie magjike për të ngjitur të tjerëve. Ne zbatonte gjithmonë një energjitet pozitive, shtet social, shtet i kulturuar, kështu që pranë është një personazh që neve na ka bërë kaq shumë për vete
dhe neve tani gati dedikojmë një pjesë të konstruueshme të jetës tonë edhe kujtimit të tij. Ju falenderoj shumë për kohën edhe për këtë bisedë në të cilën mendoj se së bashku deri diku përcollëm edhe mesazhin e rëndësishëm që përcjell në vetvete kjo ekspozitë. Një ekspozitë e cila tregon se pavarësisht se mungon fizikisht autori, ai do të jetë prezent dhe veprat e tij do e kujtojnë gjithmonë. Faleminderit.